Janë 330 hektar tokë të zhytura në ujë vetëm në komunën e Anës së Malit, ku pjesa më e madhe e tyre të mbjedha me jonxhe. E kjo nuk është përmbytja e parë për banorët e kësaj zone, por duket se edhe ky dimër do të jetë i vështirë për ta. Ndërkohë që në të gjithë qarkun e Shkodrës, sipërfaqja e përmbytur ka një urritje duke shkuar afërsisht 3000 hektar tokë. Përmbytjet janë kthyer në refrenin e përvitshëm për banorët e qarkut Shkodër. Tashmë rreshtjet e shiut vijojnë pa ndërprerje dhe situata nuk është as pak premtuese. Komuna e Anës së Malit, një nga më të goditurat vitet e fundit nga përmbytjet, aktualisht ka në ujë 330 hektar tokë bujqësore, ndërsa në të gjithë qarkun rezultojnë mbi 3000 hektar. Kryetari i komunës, Xhevat Molca, pranon se problemi ka ardhur nga mos funksionimi i kanaleve kulluese, pasi nuk ka dalje të lumenjve nga shtrati. Thjesht është përmbytje nga shenjat e ditës fundit, si pasojë që janë kanalet e pa hapura, nëse ose do të vazhdojnë rreshtjet dhe do të ketë shkarkime nga kaskadat e drinit. Normalisht që fusha e Anës së Malit, fshati Obot dhe fshati Goricej do të përmbytet. Banorët nga ana tjetër apelojnë për ndërhyrje, ndërsa thonë se akoma nuk kanë marrë parat e përmbytjeve të shkuara. Këtu për qysh 2010 çdo vit ka përmbytje këtu. Këtu nuk na varë kërkush, as i qeveri. Unë jam 50 sa vjetë qëtu, nuk mojta përmbytje në kohën e nënverhush. Tu s'ka do anë, qysh 2010, shihish hushat janë bërë djerë tëna. Është zona ma e sakatu me ma për mëtën, me thonë Republikë. Nuk ka kush kanë mojë, ka shku thika nesh, marë blo. Ti popull i ka shku thika nesh, gjithkun. Shifit të në punë, gjithkun, janë zero. Janë... Për faqja është diku 45 dilim tokë, që 15 dilim i kam seta këtëllisht me hasull, plus edhe sera që janë të rrezikueshme, se nga lashtinë nuk bëhen asnjë gjë. Rreziku që uji mund të pushtojë toka dhe banesat është evidente, pasi çdo familje mban në oborr një varg që në çdo situatë të paktën të mund të evakuohet së bashku me pjesëtarët e tyre të familjes.